Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Parukierët japin alarmin. Kjo është arsyeja kryesore që ju bien flokët pasi bëni lëhirën e tyre. Shpesh, nga dëshira e madhe që mund të kemi për të bërë ndryshime në pamjen tonë, në vend që të shkojmë te specialistët, e marrim vetë situatën në dorë. Shembulli perfekt i kësaj që po themi është ajo që ndodh gjatë karantinës, ku shumë vajza dhe gra filluan të dekoloronin ose të prisnin flokët e tyre vetë. Thënë ndryshe, sot do ju tregojmë veprimet që nuk duhet i bëni kur vetë pa ndihmën e specialistëve. Ndër veprimet që mund t'i bëni vetë janë lëhirja e flokëve dhe me ngjyra natyrale ose me bojë semipermanente. Përdorimi i tyre është shumë i thjeshtë, pasi e vetmja gjë që duhet të bëni është të ndiqni ullëzimet e paketimit. Por nëse mendoni të shkoni nga brune në bjonde përmes dekolorimit, mos e mendoni të merrni këtë mundim. Në këtë pikë do ju duhet të shkoni te specialistët. Kjo pasi nuk është e thjeshtë, një proces kimik që supozohet i zbardhë flokët dhe kaq mbarojë. Në disa raste, përveç djegjes së flokut, kemi edhe rënje të tij. Mund të shkaktohen nga problemet të skalpit të kokës, i cili mund të jetë i lehtë për të dëmtuar. Erën tjetër që mendoni të dekoloroni flokët tuaj në shtëpi, mos e bëni këtë gabim, pasi në të kundërt do të përfundoni me flokë të rënë dhe majra flokësh të djegura. Mbi të gjitha, do ndaloni procesin e rritjes së tyre normale dhe do vuani nga problemet të ndryshme të flokëve. Gjëja e vetme që mund të bëni në shtëpi është ngjyrosja e flokëve me bojra natyrale, të cilat janë të përafërta me ngjyrën e flokëve tuaj, duke përdorur edhe bojën semipermanente, e cila nuk ka efekte negative për shëndetin tuaj, nëse ngjyra që zgjidhni për flokët është e përafërt me ngjyrën e flokëve tuaj. Vazhdimisht shikoni në televizor spote publicitare, shfaqen femra të bukura me flokët të gjatë, që duken sikur nuk ka në fund. Dhe natyrshëm, lind pyetja nëse edhe atyre i bie flokët sikur se ju. Sigurisht që po. Të kesh rënje floku është diçka normale që prek çdo kënd në fazë të caktuar të jetës së tyre. Regjimi ushqimor i varfër, përdorimi produkteve të pakontrolluara për flokët, ekspozimi i tepërt i diellit, lëhirja e shpeshtë dhe abuzimi me pjastrën ose tharsen janë disa nga shkaktarët kryesorë që shkaktojnë rënje të flokut. Ndoshta nuk e keni çuar ndërmend më parë, por produkti që parandalon rënjen e flokut ka qenë gjithmonë në kuzhinë ose në kopshtin tuaj. Natyra na ofron pafundësi zgjedhje, por limoni është produkti ideal që arrin të parandalojë rënjen dhe t'i forcojë ato. Limoni është një nga agrumet më të pasura që nuk duhet të mungojë kurrë në shportën tuaj të konsumimit, por me sa duket, as në çantën e kozmetikës. Është një burim i rëndësishëm, sidomos i vitaminave C, vitaminës B, acidit folik dhe mineraleve të tjera të rëndësishme. Ribalancon pashin natyral të skalpit të kokës, eliminon qelizat e vdekura, ushqen folikulat, eliminon zbokthin dhe parandalon në rënjen. Por jasht si mund të përdorni limonin për të parandaluar rënjen e flokëve. Nga përdorimet e limonit është ta përzjeni atë në shampo me vezë dhe limon. Për këtë trajtim, ju duhet një vezë dhe një kokër limoni. E rihni vezën dhe më pas shtoni lëngun e shtrydhur të një limoni. Aplikoni mi flokë të lagur dhe masazhoni kokën në disa çaste. Më pas, mbështitni një qese dhe lejeni të veprojë për disa minuta deri në 30 minuta. Ky trajtim është shumë efektiv pasi kombinon proteinat e vezës dhe ushqyesit e limonit. Rezultati, më pak flokë të këputur dhe më shumë flokë të fortë, deri në përmirësimin e rënjes së tyre. Lëng limoni me gjel aloe vera është një mënyrë tjetër për të përdorur limonin. Kjo maskë është shumë efektive, duhet përdorur vetëm në rastet kur keni rënje masive të flokut. Merrni dy kokra limoni dhe qërojni me kujdes. Shtypini me kujdes dhe bashkojni në dy lugë gjethe me gjel nga bima e aloe verës me 500 ml ujë. Merrni lëkurën e limonit dhe fërkojni në skalpin e kokës. Më pas, lani flokët me ujë dhe me lëng limoni dhe gjel aloe vera. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Humbja e flokëve është shpesh e pashmangshme,
Në shumicën e rasteve, kjo ndodh për shkak të plakjes dhe varet kryesisht nga gjenetika. Ky lloj i humbjes të flokut quhet alopecia dhe ndikon rreth 80 milion njerëz në Shtetet e Bashkuara dhe në të gjithë botën, ashtu si te burrat dhe gratë. Në rastet e tjera, humbja e flokut mund jetë simptom e një çështje të madhe shëndetësore. Mjekimi ose sëmundja sistematike nga ndonjëherë mund jetë shkak i humbjes së flokëve. Në këto raste, humbja e flokëve shoqërohet me simptoma të tjera si skuqje, mungesë e fuqisë ose dhimbje muskulare. Vazhdim do ju paraqesim shenjat të cilat nuk duhet i neglizhoni. Juve po ju bien çerpikët ose vetullat. Kjo mund të nënkuptoj që jeni në një formë serioze të alopecisë së kushteve autoimune. Ndryshe nga alopecia androgjenike, lloje të tjera të gjendjes si alopecia aretea ose alopecia universalis mund të shkaktojë humbje të flokëve në sasi më të madhe në zonat e trupit përveç kokës. Kushtet e tjera autoimune që mund të shkaktojnë humbje të flokëve, jo të kokës, përfshin në sëmundjet të tiroides dhe të lupusit. Ju ndjeni të lodhur gjatë gjithë kohës. Humbja e flokëve shoqëruar me mungesë të fuqisë mund të nënkuptojë që jeni keq ushqyer ose nuk jeni duke marrë mjaftueshëm ushqyes thelbësor që trupi juaj ka nevojë. Për shembull, nëse një person nuk ka zinc të mjaftueshëm, mund të ketë diare, humbje të mëdha në peshë dhe humbje të flokëve si efekt anësore. Përveç ndjenjës së pafuqisë, duke qenë gjithmonë të keq ushqyer, kjo mund të çojë gjithashtu në humbjen e flokëve. Mënyra më e mirë për të siguruar që jeni duke marrë ushqimet mjaftueshëm është që ju të keni një dietë ekuilibruar me shumë prodhime të freskëta, yndyrna të shëndetshme si arat, proteina dhe uji. Muskujt tuaj po vuajnë. Nëse keni këto simptoma, është e mundur që të keni hipertiroidizëm, një lloj mosbalance të hormoneve autoimune hormonale. Në fillim, një person me hipotiroidizëm mund të mos shfaqë simptoma, por pasi trupi i tyre konstaton mosbalancimin e hormoneve, atë mund ta vërejë në lodhje, shtim në peshë, humbje të muskujve dhe humbje të flokëve. Hipotireoza është e shërueshme nëse jeni diagnostifikuar edhe me sëmundje autoimune. Një mjek mund të përshkruajë medikamentet që zvendësojnë hormonet që trupi juaj mund të prodhojë atë vetë. Ju keni tension të lartë të gjakut ose kolesterol të lartë dhe humbje floku. Medikamentet për uljen e kolesterolit shpesh vijnë me humbje të flokut si një efekt anësor. Por këto janë në shumë të rada, vetëm 1% e njerëzve që marrin medikamente me bazës tanine raportojnë humbje të flokut. Medikamentet e presionit të gjakut janë edhe beta blockers, që janë të njohur për shkaktimin e humbjeve të flokëve, edhe pse mjekët janë ende të pasigurt në lidhje me këtë gjë. Thonjë të tuaj janë të brishtë. Mungesa e ekurit, e cila konsiderohet si një lloj anemie, ndoshta në trup nuk mund të prodhojë mjaft qeliza të shëndetshme të kuqe të gjakut. Nëse një person i mungon ajo, mund të përjetojë efekte anësore, si thonjë të brisht dhe humbja e flokëve. Shtojcat e ekurit mund të ndihmojnë në parandalimin dhe trajtimin e gjendjes. Por një mjek mund ta pyesni gjithashtu se cilat ilaçe ju po merrni, pasi disa antibiotik mund të pengojnë në thithjen e ekurit. Ju keni një skuqje në fytyrë ose në trupin tuaj, dhe vazhdimsi të humbjes së flokut. Lupusi ose mungesa e ekurit është një sëmundje autoimune me humbje të flokëve si një simptom e zakonshme. Përveç kësaj, lupusi mund të shkaktojë skuqje të plotë të trupit si një përgjigje ndaj organeve të acaruara. Shpesh këto skuqje e shfaqen dhe ikën në mënyrë graduale. Simptomat të tjera të lupusit përfshin sy të thatë dhe dhimbje koke. Kështu që nëse vëreni ndonjë nga këto efekte, duhet të shkoni me patjetër tek mjeku, në mënyrë që të diagnostifikoni në kohë dhe të mbroni shëndetin tuaj nga të gjitha këto infeksione. Flokët u bien të gjithve, qimet këputen dhe bien pas dushit gjatë tharjes dhe krejes. Me përafërsi, njeri u mbet nga 50 deri në 100 fije floku në ditë. Ky mund të jetë cikli normal i gjatërisë së flokut. Megjithatë, në shumë raste numri i flokëve të reja është aq i madh sa natyrshëm lidh shqetësimi, në mos vallë të ngelemi shpejt pas një fije floku. Nëse rënja e flokut nuk shkaktohet nga ndonjë problem shëndetësor, atëherë problemi qëndron te rutina e përditshme
dhe kujdesi që bëni për higjienën e kokës, të flokut dhe mënyrën se si i trajtoni ato. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tu.